Ndërkohë ditën e sotme në Krujë ka ndërhyrë rreth orës 7. Në rast se ditët e tjera në Krujë ka pasur ndërhyrje helikopterësh 3 prej tyre, dje ka punuar vetëm një helikopter, po flas gjithmonë për lagjen e bazën. Ndërkohë në rrjetet e mia sociale un kam publikuar edhe flakët që ka pasur lagja boje, edhe aty një frikë e madhe sepse ka pasur 4 vatra aktive zjarri për banorët, përsa i përket banesave, pra gjithmonë. Ndërkohë në lagjen e bazë ka qenë situatë më problematike. Prandaj i bëj thirrje të gjithë zjarrfiksëve. Unë nuk e di pse këta vendosen që fitun luftën me zjarrin. E keni pa besoj një prononcim të kryeministrit Rama, i cili tha që e fitum luftën me zjarrin ditën e shtunë në Krujë, nuk është e vërtetë. Sot jemi në ditën e 6 të flakëve të zjarrit. Sot jemi në ditën e 6 të terrorit që po i bëhen qytetarëve krutan. Pak para se të lidhesha me ju, më telefonoi një zonjë nga lagja baza dhe më tha që djali ka 5 ditë që nuk fle gjumë nga frika. Pra, një herë rrin në shtëpi, një herë shkojnë nga nëna e vet që e ka shtëpinë diku më poshtë që të ruhen nga flakët e zjarrit, por gjumë nuk ka. Pra, keni parasysh se çfarë situate terrori kemi në Krujë, ka 6 ditë situata e tillë për 2 nga lagjet tani, sepse lagjet e tjera janë stabilizuar. Pemët e udhishteve kanë një problematik pasi e mbajnë nxehtësinë nga brenda dhe sigurisht që kanë probleme në rast një zjarri eventual që mund të lindë aty këtu, por pyetja ime kryesore sot edhe e shfrytëzoj këtë lidhje është për qeverinë e Shqipërisë. Përse nuk shpallet gjendja e jashtëzakonshme në Krujë? Çfarë duhet ndodh tjetër në Krujë që të shpallet gjendja e jashtëzakonshme, emergjenca civile, sepse ka 6 ditë që këta banor po luftojnë me flakët e zjarrit. Unë gjykoj që të gjitha ato zjarrfikse të cilat në këto momente po bëjnë pushim dhe nuk janë në terren, duhet të afrohen në Krujë, në lagjet e Krujës dhe duhet të rinë në gjendje gatishmërie. Unë mendoj që duhet shpallur gjendja e jashtëzakonshme në Krujë, të paktën lexova dhe tekstin dhe çfarë përcakton ligji për gjendjen e jashtëzakonshme dhe unë gjykoj që Kruja i plotson të gjitha kushtet për gjendjen e jashtëzakonshme, sepse kemi dhe evakuim njerëzish. Pra kur evakuohen njerëzit, ju keni parasysh që këtu shpallet gjendja e jashtëzakonshme. Jam i paqartë pse qeveria shqiptare nuk e shpall. Ndoshta këta shpallën fitoren ditën e shtunë që fituan, po ajo ishte një betejë. Po, është një betejë e fituar ditën e shtunë e zjarrfiksëve, e policisë, e helikopterëve dhe banorëve të Krujës, të cilët me persistencë, me fisnikëri, me dinjitet e kanë përballuar këtë situatë nga zjarri, duke u treguar dhe solidar me njëri tjetrin, por nuk është fituar lufta. Fakti që ne jemi dhe tani në këto momente duke u djeg në Krujë, do të thotë që lufta nuk është fituar vetëm betejë e ditës shtunë. Ndërkohë sot jemi e njëjtë, kanë kaluar 6 ditë pra dhe Kruja vazhdon akoma të ketë flakë. I qartë. Zoti Kalaja, mund themi që kjo lloj situate mund të ishte menaxhuar ndryshe, pasi ne kemi të bëjmë me një problematike e cila shfaqet gjithmonë në sezon vere. Pra, nuk është se qeveria aktuale dhe institucionet nuk e prisnin diçka të tillë, se ne kemi raportuar gjithmonë që nga muaji qershor deri pothuajse në fund të shtatorit për problematika të shumta nga veriu në jug me situatën e zjarreve, më së shumti ka patur në Vlorë, në fakt kryesisht, por që kemi raportuar edhe për zonat e veriut. Ndërkohë që Kruja, le të themi, është në alarmin SOS që prej ditës së shtunë dhe menaxhimi i situatës mund kishte qenë pak më ndryshe dhe ndoshta flakët mund të ishin neutralizuar që në orët e para, pasi denoncimi nga ana e qytetarëve është bërë për këtë problematikë. Ke drejtë ne tani pikë në ditën e shtunë kur zjarri ra në lagjen e bazës, po në këtë vend ku po flasim, pra aty po nisi dhe besoj me shpresë Zotit aty të pitisi. Kur ra zjarri, të gjithë u fokusuan për me fikë zjarrin dhe mendun që pas 4 orësh ndërhyrje energjike, mendun që gjithçka u vendos në kontroll dhe nuk do kemi më probleme me